Profesioni i mamis është një profesion shumë i shejt. Menjëherë pas lindjes së bebës, në fakt një ndihmëse dhe gjatë lindjes në shumicën e rasteve e bëjnë mamit. Dhe më pas vazhdon rrugtimi i një mamie së bashku me bebën për një periudhë, varësisht nga shtetet e ndryshme pra se si është rregulluar. Apo në vendin tonë kohëve të fundit shumë prindër të ri po e vazhdojnë kujdesin e bebeve të tyre edhe përmes mamive. E kur flasim për punën e mamis, një profesion apo një jetë të tërë që ja kushtoi këtij profesioni është mamia Razie Musa, e cila punoi në nuk e di sa vende të ndryshme, duke filluar me Kosovën, më pas me Libin, me Londrën, Anglinë, pra në Amerikë. Ndoshta detajet e tjera do të na jep ajo vetë, sepse ka shumë vende ku ka punuar. Jo rastësisht, sot zgjodha që të bashkëbisedojmë me Razie Musën, e cila është mami. Ndonë se këtyre ditëve shënohet edhe dita ndërkombëtare e mamis. Emisioni ynë është i drejtë për drejtë edhe sot. Andaj gjithë ju shikues të cilët keni për të bërë pyetje, natyrisht këtë mund ta bëni përmes telefonave tan kujdestar 244408 dhe 244409, duke shtypur edhe numrin hyrës për Prishtinën që është 038. Zonja Razie, po të them këtë rast, mirë se erdhe në emisionin tonë. Mirë se ju gjej, faleminderit për ftesë. Faleminderit nga ana juaj. Fash se ke punu në shumë vende, por besoj që disa nga to edhe i kam haruar. Besoj që është mund sakrificë, por edhe një dashuri shumë e madhe, ka bërë që të punoni me dvegjlet, pra me fëmijët në për shumë vendet botës dhe keni kryer dhe trajnimet ndryshme, thjesht ju keni përkushtuar me shumë dashni këti profesioni. Po, une po edha pak atë autobiografin time, se si kom marrë të bëhë me mami. Une besoj që gjdo njeri lind me atë instiktin e vetë që ka do të bëhë njetë, apo si fëmi e kërkon, thot, une do të bëhë na doktora, profesor. Kur të rritë është farë do të bëhesh. Po, une gjithmonë kam pas edhe kom pas pretendime që do të bahna një nanë edhe që do të kemë fëmi shumë. Me gjitha jo, së ndodhe shumë, po tre fëmi kemë. Taman. Kam mbesa edhe një, pa. Fëmit, posa që rishë fëmit e posa lindur, kanë qenë idolë të mi. Nuk e di pse, une edhe, kur kam jo martu, baba jem prej ka shku në Amerikë, edhe për durat, edhe ati nuk e ka di që ka duhet mu më mësil si vajzës, ma ka sil një kukëll. Edhe isha e martume, edhe kisha djalin. Edhe thojmë, krejt habitën, qysha jo është e martume, tash, thotune nuk e di vesh një jetë tana ja ka me kalu me fmi, edhe ja ku pru një kukëll, që sot e kam atë kukëll, që edhe me thonë, edhe si e madhe, e kam më kanë karakterizu që i Razia i donë fëmit e posa lindur. Pas shkollës që e kam kry, me njëherë jam inkuadru, me shumë dëshirë, ishim mamijat e para që e krym, duke thonë ato, mami duhet me qenë... Kretë kjo është para 25 vitesh, a përsesht? Para 25 viteve. Edhe që në vërtetë, ishim si gjenerata e parë, që gjenerata fletëshim Shqip, Hymsal, ku filovan Mitrovic, ku të gjitha ishin tjerat sërbe, veç une isha ndoshta me kolegët e mija që krym Shqip, folëshim Shqip, ishte shumë një lehtësi e madhe për nana tona. Në Kosovë punova 11 vite, në pasi u martovë. Mitrovic, mandej... Mitrovic, Vuqitën, mandej në Podujev. Kështu që 11 vite ishin jo shumë të kanëshme në Podujev, se punoj shumë pa mjek. Vetë u dashke me qenë mjek, vetë me pru konkludimin si do të shkonë lindja. Ka qenë pak sviduse. Përgjëtësie madhe. Sviduse, por më ka bosh shumë atë fort. Kur kam shku në Libi, mas 11 viteve shkova në Libi, kështu që isha shumë e pregaditun edhe shumë e fort, sepse më kishte ba vendi ku
U dashke të gjitha përgjegjësit me i marë une. Përgjegjësit e ginekologut, do me thonë 11 vite kena punu pa ginekolog. Kështu që ndoshta mamia tjera kishin frikë me hynë sallë të lindjes, tha kush do të punon sallë të lindjes, une pa hezitim e qova dorën edhe thashone, si kom punu, thash sallë të lindjes. Kishte mamia që kishin punu, jo tha se dina gjuhën, jo smunëm, s'dvynë shumë gjuhë nëse e din të profesionin të. Edhe hyna me punu sallë të lindjes, ku punu 10 vite, me shumë knatësi, gjuhën e mësum, kishin kurse, mësum gjuhën, edhe aty kom pas një reputacion shumë të mirë, edhe pre aty të kalum në Angli, ku 25 vite punoj ekskluzivisht me të posalindurit, ku e për cilë prej 0 dhere një vitë fëmijun. Eksperiencat më të mira më duke që je pas në Angli. Keni punu me fëmi të shumë, po e përmend 25 vite, do të tëtë shumë fëmi kanë kalu në për durët e juja. Po ashtu keni punu me kategorit të ndryshme, me kategorit të larta të popullit anglez atje. Kjo besoj se ka qenë një mburje për punën që e ke bërë, por edhe një droj në një farë mënyrë se si do të gjindësh kur punon për një mbret apo për dika tjetër. Po, për mu profesioni nuk ka paraqit problem në Angli, sepse isha plot eksperiencë edhe nuk e kisha problem. Kam shku, jam në, me njëherë jam klasifiku si mamia e mirë, përshkak përvojës time, edhe kam fillu me njëherë me punu, nuk më ka ardhash kur gjatë jetër, përveç si vit e mirë, në për cila spitali kam kalu. Ata njëherë kam qenë aty, me kam kontaktu me një që është tash në Amerikë, që punon, që është shumë jogiste e famshë, ta jo kom fillu punën, ma në agencioni unë nuk e kom pa me sy, krejt ka shku prej preferencave të tyre. Me rekomandime. Vetëm me rekomandime, pra ndej kom kalu edhe në për shoqëri tjera, unë edhe disa herë kom përmend. Për mu ka qenë sfiduese se si do të sidhna me ata njerëzi, si do të foli me ata njerëzi, si do të ja prezentoj bebën atyne. Kështu që ajo ka qenë sfiduese për mu, ndërsa profesioni jo, se e njifsha profesionin, si me hangër, si me u përkën duhet më ngrit, përkën s'duhet më ngrit. Kur kam qenë Los Angeles, ka qenë një sfidë shumë e madhe, isha në mes aktorëve të mdhej botënor, ma ndhej mu dashke me shku me jo prezentu bebën, natyrisht u dashke mu vesh mirë, une me qenë shumë prezentative, ma ndhej me jo prezentu bebën, sa mu isha ashtu ma të anglishtën time me folë, nuk më lashin shumë me folë, vetëm më pëqin nga je, natyrisht të isha me shumë buri që jëmë nga Kosova, edhe shumë ishin të knaqën, pësi u qysh kom bri, une me shku atje, mes gjitha ty në aktorve të mdhej, po e kom pas shumë një eksperiencë shumë të mirë me ta. Po, a ke ndonjë përvojt veçantë që mund të arrëfesh për emisionin tonë? Falënderit. Ndonjë një përvojt, ndonjë diçka, ndonjë insert, ndonjë pjesë që të kam bëjt mendje që mund të tatuar sot për emisionin tonë? Ishim në Los Angeles, isha të një regjisër shumë i madhë që e ka bo filmin Tina Turner, edhe isha një intervju me te, unë i kisha fluturu pre Anglije me shku të aj, do me thanë veç me preferencë, aj nuk u mnjifke, kur unë pa u ulla për mu ishte Los Angeles, diçka e pa prekshme për mu, edhe aj pe ishi qënë si vite e mija, edhe po komunikohemi më anglisht, edhe për një herë thash, hajtë të pysë, api pëlqeni anglishtja jeme, thash, Brian, thash, ndoshta anglishtja jeme nuk të flenë ty, se ju angles të flisht një gjuhën shumë a mirë, ndësa unë tash e kom su anglishtën. O, tha, absolutisht jo. Po të zgjedhësha, për më mamësu anglisht qikën time,
kurtha s'kisha marë. Por, 5 milion thajën maternity nurse në Angli, edhe unë të kam zgjedhë ty. Me këto referenca që i kiti, tha unë e besoj që gjdo kush stepet me thonë jo. Edhe kështu që disi të liroishin me undi shumë ma mirë si mamija tje. Unë e akom lakmi popujve tjerë që mamin e ndëgjon që ka tot mamija. Edhe ata kanë prind, edhe ata kanë gjyshe, kanë gjdo gja, por në punën tane ti që e kryn, ata kur absolutisht nuk përzin. Jo, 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 jo. Shpesh vjehra tojnë, bone kështu, qite kështu, na kena dashtu, kur hynë prind, thujnë jo. Kjo është e kvalifikume për ate, pra ndej ju s'kini nevoj më ndërhyjnë. Nas një pik presje nuk të lanë me ndërhyjnë bebën. Po, si është kujdes është po e zëmë në Anglia po në ndonje prej shteteve tjera për një bebe? Atje puna jote ka zgjatë shumë, kënë qëndrimi juaj ka qenë 24 orësh me bebën, që nga lindja, si veprohet tutje dhe a është kjo zgjedje individuale, do të ata të cilët kanë mundësi materiale më të mira, apo si është puna e një mamie në Londër po e zëmë? Po, është punë individuale, është punë private, natyrisht asë gjdo kush së mundet me ofru këtë shërbim, është pak ish kushtushëm, sepse mamia e merë përgjegjësinë edhe për nanën edhe për bebën. Do me thanë, nanën duhet me përcjell lehoninë saj, duhet me përcjell qka ha nana, kur duhet me dalë, qëfar ushqimi, qka nuk duhet me hangër, kur nuk duhet me dalë, nëse është gjithanse, do me thanë, komplet për lehonën e ka përgjegjësinë mamia. Dhe për bebën? Për bebën 100%. Për bebën gjdo send shënohet, raportohet, nëse e ke shqetësim e ki mjekun online, e kontakton mjekun, e kontakton nanën edhe mjekun, prandej 20 orë i ki pune, 4 orë i ki jashtë shtëpis, kështu që 4 orë ti i ki për veti, për asken tjetër, por përgjithësia është mjafte madhe. Une shpeshere për profesionit tem jam dridhë. Ndoshta është kolit fëmija ma tepër, ndoshta ka dash me aspiru, edhe kom pas një përvoj me një fëmi që po të atregoj një përvoj shumë tranë që jam dalë prej vetës, kishte refluks, edhe një ditë për pare lajmëroj mjekun që ka refluks fëmija, se po goksone, po vjellë, i tregova simptomët, po thotë ne sërvinë mëngjes, edhe konsultohëm që kam me fillu me barna. Mirë. Nesër se priti ajë në mramje. Êshtë dehidru beba? Jo, nuk e lash me dehidru, sepse po vjellëja simptomët ja tregova, edhe ka hora 6, ajo filloj shumë e vjellë, vjellë, tanë sasin, po acidi që është në lukë dhe bebës, a i shkoj në altë, edhe bu një spazmin, e ngushtoj larynxin, edhe fëmija absolutisht së mirë ke frymë. Filoj veç me më kolaboj, edhe me njëherë kom të anë frymë artificiale, e kom thirë mjekun, dirisa në spitalin, dirisa kanar dhe ato, fëmija veç ka pak filoj ke me marë frymë. Une aty kom qenë për mduke sa kokra e orizit. Se gjdo gjatë që kishtë ndodhë, natyrisht ti ke lajmru me ko, por është përgjithësia shumë e madhe. Edhe sot, kur te foli e kur te përmeni këtë rast, është shumë, prandej është përgjithësi, përgjithësi. Po, fatë njërësisht s'ke pas raste të shumë të në karierën tuaj të kësaj natyre. Të kësaj natyre jo. Fatë njërësisht. Edhe u lodha dirisa e thash. Sepse, shiqo, mundet fëmija bebe i posa lindure edhe me pas refluks edhe mi paracit ma vonë edhe gradualisht nana e informon mjekun edhe vjenë, por me ndodh një gja e til është pak ma e rëndë. Po, mëse e vërtet. Mirë, një kosisht
përderisa po flasim për përvojën e juaj, ju po e spjegoni edhe punën, rolin e mamis, mirë po mamia në vendin tonë nuk e ka këtë rol, fatkeqësisht. Sa ka ndryshime, sa e keni vrejt në kohën kur ju keni punu dhe sot, me qenë se kohëve të fundit po qëndroni shumë në Kosovë, edhe në Shqipëri gjithashtu, që është një mentalitet i parafërt. Cili është roli mamis në vendin tonë? Roli mamis në gjdo vend është i njëjtë. Vetëm varet që shë praktikon, si zbatohet. Për në Angli, une ju tham që, une ju kam të regu edhe për para që mu më kanë qujtë Guardian Angel, edhe më ka thanë, dy gazetet kanë shkrujtë, nëse ti nuk je si angel me nanën, kure ka mas fështiri, ku shkëputet prej një jetë edhe jendi, e qëtë frytin një jetë tjetër, atëhere absolutisht ti nuk je kur gja. Duhet me qenë aqe but, aqe mirë, aqe musjel mirë, but. Ndoshta edhe, mu shpesh po më thojnë, atje vendit ka bu. Ndoshta është edhe ajo, por nëse se donë ti profesionin, sa paguhër, sa s'paguhër, sa ja është krejtë kur gjë hiqë. Duje profesionin, jam shumë e bindu që gjithë mund kime pasë sukses. Sa paguhër, sa une paguna, sa mamia në Kosovë paguhët, a është krejtë i qka tjetër. Varet pri vetë, pri vendi ku punoj, qka boj, që ajo është tjetër. Edhe nëse nuk mundësh, largohu, veç keqë më susilë me nanën. Apo e thëni këtët që në vendin tonë nuk ka sjellë edhe ashtë mirat e mamiave me nanat, a mendoni se ka ndryshu kjo gjendje, sepse e dim që ka që në gjashëm kemi marë ankesa në vazhdimësi, por a duke që ka përmirësime bukur të mëdha viteve të fundit, kove të fundit? Shë që deri sa ti s'punon një 24 orsh me i monitoru mamijat, unë e vëqë muna me thanë me hamendje. Apo përvoja që i sjelin anët i reja. Edhe i kam kolege që i përshëndes shumë, po unë e besoj që i ka shumë ankesa, prandeja te e thash që nëse se do një profesionin më s'punoni, ka ankesa shumë të mdhaja, prandej besoj që nëse se do në le profesion. Mire, një pushim të shkurtër po e bëjmë, vetëm pak marketing kemi për të transmituar tani dhe do të kthehemi me pjesën tjetër të bisedës me mamien Razie Musa. Po e vazhdojmë tani bisedën me mamien Razie Musa. Po flasim pra tani për punën, për sfidat kryesore që i kalon një mami dhe një fëmi që nga lindja dhe në muajt e partë të jetës ku kjo është ndështë ta periuda më e vështirë qofë për nanën, po ashtu edhe për bebën, për të ambientu, për të mësu me këtë jetë të re. Shumë e rëndësishme është ushqimi i fëmijës, do të të marja qumështit në ditët e para. Këtë sfid e kanë shumë nana edhe fëmijet natyresh, sidomos kur nana e ka sfid, kjo reflektonë edhe tek fëmija. Roli mamis të është shumë i madhë? Po, roli mamis është shumë i madhë. Me njëherë pas lindjes, mamia ka të baj me gjithanje edhe se me lehonin e nanas. Shumë nana që i njohë personalisht kanë pas mastit ose nuk e në kanë vazhdu gjithanjen të falenderu që mamia nuk i ka dhanë këshillat e duhura ose nuk ka pas hiq mami. Gjdo gjithanje e ka atë sfidën e vete, por sfidu se duhet me qenë edhe mamia që me këshillat e sajna korekte me bind një nanë që me vazhdu me gjithanje. Nëse ka abces apo ka mastit, mamia aty është rolin kryesore ka. Sepse gjdo nanë, se dhe ti sa do të dish apo t'jesh edhe vetë mami, kur vjen një bebë, dhe me thonë është një botë krejtë e re edhe është e habiqë me rëthteje. Por,
duhet me qenë absolutisht mamia ajo që e qetë, si duhet me vendosë fëmiju në gjinë, sa herë duhet me i dhanë, kur duhet me ndërprej, pse me ndërprej, pse mës me i dhanë shpesh e ka pak, pse me i dhanë shumë shpesh, dhe me thanë, krejt këto i ljunë rol mamia, për lehonën, mos më shqetsu nëse ka epiziotomia, po këte me e këshilu që ka duhet me ba, që ka s'duhet me ba, si duhet me ba higjena, të gjitha këto rolet i ka një mami. Në vende tjera, edhe une ku punoj, është gjithmon vizitat, derin dy javë, janë vizitat e mamis, të cilin e majnë kontinuitet, se si po shkon gjithanja, si po shkon, si po zhvillohet, do me thanë, nana, si hum pesh, si ka fitu pesh, si, do me thanë, këto të gjitha derin dy javë. Është me rëndësi dy javët e para, derisa beba fillon me shtu pesh, mandej veç mamia e len bebën. Por para se me fillu pesh, me fitu pesh, mamia nuk e... Nuk e len punën, do të të... Jo, vazhdo. E për cjell gjendjen. Si të fillon fëmija me shtu pesh, dhe me thanë, është në regull. Nuk ka aty probleme dhe gjithë shka vazhdohet, po. Unë duha dhe njerë përmendë se po i hapën tani telefonat tanë, 244408, 244409, duke shty për edhe numrin hyrës për Prishtinën 038, edhe disa minuta do t'jenë në dispozicionat dhe përshikuesi tanë, ata të cilët kam për të bërë pytje rreth temës, pra ku po flasim për punën e shenjtë që ka mamia dhe kujdesin që ka për një bebe të vogël nga lindja deri tek viti i parë i jetës. Kjo mendoj se është periudha më e rëndësishme e rritjes dhe zhvillimit të një fëmije për të vazhduar me një rritje shumë të suksesshme tutje. Gazrat, do thot gërqet që ne i njohim, edhe ato paraqesin një sfidë, ndonë se janë shumë normalë, është rutinë që paraqitet, por me gjitha të prindi, nanan veçanti është shumë e shqetësume. Kërkon zgjidhje, ndonë se zgjidhjet janë shumë pakta. Po, mas shpeshti nanën e brengos qajtë, pse fëmija qanë. Beba natyrisht është gabim që thonë qanë pa ndonjë arsye. Gjithmon bebat kanë arsye. Edhe nëse ke lujtë shumë me te dhe ke stimulu shumë, dhe me thanë aja fillon lodhja dhe fillon qarja. E lemot të tjerat, është i lagun, kërkon ushqimin, dhe me thanë aja pa një arsye nuk qanë. Dhe me thanë kërkon di. Një loj alarme. Që kërkon di. Merëm se une jam, nuk jam mirë. Gaznat fillojnë, mundën me fillu edhe prej zero. Që ka rasteve që fillojnë ka prej zeros edhe që vazhdojnë derin 3 muj. Por, mëse merë një sak që vazhdojnë derin 3 muj, mundet me zgjatë edhe derin 4 muj. Varet prej natyres. Apo dhe 6 muj ndo një rast. Po, se zakonisht edhe kur e hanë ushqimin thith ajre dhe atëhere ka gazna. Është shumë rëndësishme që gaznat nuk ndikojnë shëndetin e fëmijut e bebës. A i shton pesh, krejt është i mirë, thith, po e thith me qumshtin, e thith edhe gaznat. Gaznat janë shumë të mundishme, është shumë e vërtet, ka dhimë të beba, duhet edhe nana, shumë është ma e shqetsu me nana se beba vetë, por, du një të adini që nuk ndikon shëndetin e fëmijës. Qka duhet me ba, me preventu? Me lecu, ato momente. Nëse ju veproni, qysh une veproj, dirin 3 muj, me fëmijët posa lindur, shumë letë kini me pas. Nëse pas prej zero muj, filoni me shtif fëmijën me goksu. A i ka me goksu shumë letë. 10 minuta, 15 minuta e manin gji, e qitë një mi gjoks t'juvin, edhe gokson. As një herë, mos e shtini një gji, pa goksu. Dhe me thanë, me vazhdu gjithanjen. Kështu që e lironi, ose kur të mbaron gjithanja, prap me goksu. Spaku 2 herë dhe 3 herë gjatë periudës gjithanjes.
atëherë lehtësohet absolutisht se gaznat I qetë, por duhet me pas shumë durim. Nanat shpesh nuk kanë durim, ose nuk e presin gjatë, po. Jo, unë e kam dëgju edhe që thojnë, jo se nuk po mundet me goksu. Edhe jam ullë me te, edhe kam dejt, edhe kam thanë, me reshtin e një gji, edhe ka pi, 10-15 minuta, që te me goksu, natyrisht që goksoj. Tha jo veç me ty, tha shë jo, nuk është veç me mu, po nëse ti e mëson prej filimit, me shumë letësi mandej e bonë si rutin, edhe I qetë a I gaznat. Nëse të ka fjetë fëmija, lësho, mos të hinë gjumë të thellë, a I lëvizë, se natyrisht gaznat e mere, goksoj mandej prakë këthej në gjumë. Nëse ti e shtinë gjumë, pa goksu, të jeni të binduna. Do të ketë mundime, po. Po tjeni të binduna që ja I ka me qajtë dhe ka me pasë gazënë. Ska me bo një gjumë të rehatë që? Jo, absolutisht. Une besoj që nuk e kisha punu 25 vite me të posa lindur, nëse nuk e kisha praktiku goksimin, edhe pështjelen e fëmis, kështu që është rehatu gjithmonë, se imagino 25 vite me ja kushtu një të posa linduri. Dhe me thonë, unë është dash 25 here me pas fëmijët e mi. E përmendit pështjelljen, është rëndësishme dhe po e shumëm që prapë kovit fundit dhe tëtë është hynë të rrenë që të pështjellët fëmija në ditët e para, në javët e para të lindjes. Unë e gjithmonë I pështjellit, minë edhe këtoj e kam, bili disa here kam thanë edhe I lusë nanat me një pasit e vesh një fëmijun, doni me goksu, doni me dalë dikun, pështil në fëmin, a e ndinë sigurin matë madhe, edhe kështu që edhe kur të flenë, a I me dur të veta nuk zgjotë. Jo me pështil në njërë klasike, me shogës, apo me diqka, por veç me një lidhje të letë që a I me pas, edhe hapsin me lëviz, por mës me pas lëvizjet shumë, jo të pa kontrolu, mëse edhe zgjotë nëse... Si, imaginoni vetën kur të fleni që ju mblojnë me I organ. Qashtu është edhe... E ke një loj kufizime. Prandej, është shumë a mirë me... Së po thëmë me e lidhë, po se pe e lidhë një përmandej pe e lidhën me asje, një pështjeli shumë e lejtë, gjithmonë e kom praktiku edhe gjithmonë kom pas suksese. Kur ka pas, po mendoj, gazna, e kom lidhë edhe e kom bajtë, edhe shumë ma let I lirën gazën se sa me lëviz shumë ma shpesh qka me ba nëse ka fëmija beba gazënat këto preparatët që janë për barnatore pëthuaj se nuk ka ndonjë efekt shumicën e rasteve jo leckat e ngrota e bëjmë punën e tyre unë zakonisht e shtije unë pysin nana qka me ba të më shtine nuj pak ma dëvokt jo të nëzit, pak ma të vokt, një leckë të qëtja përmi barkë edhe non stop hedhi ujë. Edhe ajo nëzitësia e liron pak zorët edhe fillojnë gazat me u liru. Mandej, kur të nëzirësh prej ujë të nëzit, me vaj u lini, njërë rëthore, bënë një masaj, kam të japonë si biciklizë, dhe me thanë, një masaj shumë e mirë, të ndihmon shumë, edhe për gjumi ndihmon, edhe për gazna ndihmon. Po e dëgjoj zilën e telefonit, ndonë se sot është fez dhe njerëzit po pushojnë, me gjitha të më duke se e kemi një telefonuas, po e më kuadrojmë tani. Përshëndetje. Përshëndetje. Me kë po bisedojmë, apo cila është pytja juaj, ndo është ta më mirë? Po bisedojmë me Laurën për Prizreni. Po. Dhe shta me kështë, jam një nanë që 3 muje mi ka bo djali, edhe ka pas gazra shumë. Edhe atëherë prej gazra fillek e me u pak, me unë zi të kajtë, edhe vazhdan halë në zihet. Ti intereson qëfar të bësh, apo? Po. Përgjigje nëse në këtë gju, vetëm e more një pjesë, vetëm nëse... Këtë qëtosh? Absolutisht, unë e thash edhe për para, nuk duhet fëmin me lanë me qajtë, thuhet në mjërë histerike. Nëse fëmija veç nuk meret, nuk ofrot rrëdhë vetin, nuk shkungullohet pak që me I liru gazat, naturisht ka me qajtë si... Qka do të bërë në të raste kur vaj I fëmijës nuk ndalë dhe I dim që nuk duhet me lanë që të qajtë? Po,
Unë zakonisht nanave që fëmija është qamje histerike, thuhet, e marë edhe i qesën karocë. Në karocët të rrugës, karocët të bebës. Kerit, karcic. Po, po. Edhe, si ti qëtë aty, ajo lëvizja, ajo dërisa të qesë aty, të pështjeli, e qesë në karocë, dy gjiro, fëmija, absolutisht është mirë. Dhe shumë prinder ju mbetet kjo rutinë, sepse i marin edhe në për vetura, dhe dalin i shetitin dhe më pas mbetet që... Po, se jënë do qajtë një që nuk mundet shumë me zgjetë. Një, dy, lëshoni një muzikë të fenit, apo një muzikë që... Thithësja elektrike më pas një që e bënd vetën. Edhe thithësja. Po, ose white noises, adin që qamja atina... Një ritëm maj fëqeshëm. Maj që ajo, aji me njëherë ndalit edhe thot ka dalë se... Pas ka dhe ma keqë. Dhe me thanë që qajtu një tina me ndalë, po, muni me, ose me marë në... Veç asë si nuk gudzoni me lënë që aji me konë cianotik, me hupë oksigenin, si tha parafolësja që me u pak, atë nuk gudzoni me lënë. Merëne, gjdo veprim që ka e bani është në regullë, por me lënë me qajtë joshë. Jo, po. Kemi edhe pak minuta në dispozicion, kemi sa qështje për ti diskutu, por edhe një telefonuës për në pretë, duham që ti përgjigjemi dhe ati. Mirë mëngjesi. Alo? Sa po në me mdio me fjeme në qëtu në televizion njësë një? Jeni drejt për drejt inkuadruar në emision, a keni pytje të lutem? Po. Alo? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, cila është pytje juaj? Kemi një bebë dy mujve, po du mjë drejtëru, drejtu mjekës, është në shkon një javë dhe ditë nuk në delës një jashtë, nuk po dishka me bo me ta, e kem pas të mjeku. Po vishë përna që do i njërë, nuk përdim shka me bu me bebë. Po, mund, jeni drejt për drejt, mund t'ju dëgjoj, i intereson, ashtë me gjithanja, po? Ashtë me gjithanja? Po, në gjithanja. Absolutisht, mos u shqetsoni, deri në dy javë, beba mundet me shku pa jashqitje, ajo absolutisht nuk ka kur farë probleme, edhe mos të entoni kur gjo me dhanë nëse është vetëm me gjithë. Ajo është krejtë normale, me ko, ajo në regulohet. Nuk është për të shqetsu di shka. Jo, nuk është ku gjë shqetsu. Edhe një tjetër telefonues? Nëse po na dëgjon? Është këput linja telefonike, si që duket. Mirë, është shumë e rëndësishme veshja e fëmijës dhe dalja për shëtitje, po flasë në fillem në muajt e parë. Jemi të prim që fëmijët ti veshje më trash dhe të kryojmë një ndryshim shumë të matë të temperaturës nga ambienti i brendë që më pas në të tjashtëm. Veprojmë gabim, sigurisht. Une edhe disa herë e kom apelu edhe pra po them që Kosova nuk ka uvolu në shëndetin e fëmisë ose të posalindurit sa i përket veshjes. Unë e di që kom pas shumë probleme me nanën time, që gjithmonë më ka thanë, ti i mërdhive fëmin. Dhe me thanë edhe atëhere kom pas. Por, edhe tash, s'po thanë për gjitha nanat, por një përqindje shumë e madhe, i veshin fëmit shumë. Nuk i lanë absolutisht, i veshin si mrenda, si jashtë. Kapele mrenda, kapele jashtë. Që ka po pritë një tjetër? Dorza mrenda, dorza jashtë. Kapelja, dorzat, këto, dy par pijama, unë i hopka, qarapa, këto nuk... Disa herë e kom thanë, veshëni ju, si veshëni, veshëni dhe në bebën, vetëm një send ma tepër. Dheri sa është bebe vogël dhe atëm? Edhe dheri sa është bebe vogël, mos i stërngarkoni. Po shof mi, kur dalin jashtë, së mundën pejteshave me hec, qa që veshni, qa që i mshilni ato gojen, unë nuk e di... Shalis preferohet pare? Por preferohet kur janë ditë ato me bore, me ato... Se këta shpsej... Pse me qitë shalë kur fëmija donë me frimu mirë? Pra ndej, ju kësha lutë nanave...
edhe të posa lindurin, edhe fëmin deri një vit, mos i vesh një trash, i mët me ato tesha. Jo se po nërt, natyrisht që ka me njërë, se ti e zhegit, edhe mandej natyrisht ka me njërë. Minutat e fundit jemi, a duhet dalë shpesh për shëtitje një i posa lindur, qoftë nëse lindë në sezonin e dimrit apo dhe dverës? Gjdo herë nana nëse është e gati me dalë jashtë, absolutisht është në regull me dalë me të posa lindurin. Edhe i posa lindurin ka nevoj për me dalë jashtë. Bile 45 minuta me dalë, me karocë, në kengurë, absolutisht duhet fëmija me dalë. Spaku dy herë nditje, jo gjatë, 45 minuta para dite, për fjetje shumë matë mirë është me dalë jashtë. Po, edhe një telefonuës më duket e patëm, s'po i mbetëm i borqë, po e marim të fundit për sot, alo? Alo, shëndetje? Deshta me pyt për djallin, e kam 6 muaj, ka fillu tash me ushqimet ngurta, po prap ka fillu me pas gozna, edhe jashtitjen e ka troll, njëherë një dit ose në dy edhe shumë trash është. Mirë, faleminderit, si di nëse arritë me edu gju? Ka 6 muaj, po, ka fillu... Ka ushqimin, ka ende gazra, po. Po. Dhe jashtëqitjen, thot e ka atë më të fort, më të ngurt. Më të ngurt. Kjo është përshka këtë ushqimit solid, sigurisht? Absolutisht. Veca ka fillu ushqimin, po. Natyrisht që ka me pas probleme, deri në 8 muj, deri sa zord, veç fillojnë me pranu ushqimin të ngurt, mundet shpesher me pas, me arë deri të obstipacionit, apo... nevoja pak ma e trash, por jip një mold edhe dard perimet, pen perime, edhe molën edhe dardën, ajo e resorbon pak edhe e lehtëson. Mos me ndoni me bondo një klizm që shpesh her nanat i marin ato klizmat i bojnë, një ditë dy mësë me pas barkëqitje fëmija, edhe nëse është me ushqim, nuk është fundi botës, por në fillim, nëse është me gjithanje, aty kurfar shqetësimi nuk ka. Por ma vonë, mundët me pas, por duhet me pas kujdes. Nëse duhet me vrejt edhe në qka është, se zakonisht në qfar ushqime mundët me pas të obstipacion, pra ndej gjana shuma... likuid, me... Tlangshme, po. Dhe shumë qka po në mbetit pa e bisedu, por s'kemi minuta më shumë në dispozicion, me gjitha të këshilat e tjera, nanave që ju interesojnë, besoj që e din, shumë i ca prej tyre, por po e përmendim edhe njëherë, që do t'i gjeni në librin, që e ka botuar zonja Razie Musa muaj më parë, ta kemet posa lindurin. Këshila juaj për fund, me shumë pak fjallë të lutem, për gjitha nanat. Për gjitha nanave... para se me lindë, absolutisht leti hekin gjanat që nuk janë përshtashme për një shtazani të shëndosh, ato dihen, duhani, daljet, ushqimish, jo vetëm kur të fillon shtazania, po spaku një vit para se me mbet shtazane, përpichu një me kriju një shtazani shumë të shëndosh, edhe me siguri keni me pas rezultatin e shëndosh në durë të juve. Mos haroni foliacit me marë, edhe pak para shtazanis, edhe gjatë shtazanis. Faleminderit shumë për gjitha këshilla që jepni në vazhdimësi për gjitha nana që ka nevoj. Suksese edhe më tutje. Faleminderit se ju. Po e përfundojmë pra bisedën me mamien Razie Musa, njëkohësisht këtu e përmbyllim edhe programin e sotëm të mëngjesit. Faleminderit e miru pafshim.